shkruan Bledi Mane. Vdiq thangohet e liga sot në mëngjes, vdiq aktori nga Covidi. Përshpërisnin gazetat dhe portalet, por gjithë mendjelehtët, teksa shkruanin lajmin harronin që po bonin një gafë jo biologjike, por historike. Gujlem Radoja, ndryshe nga artistë të tjerë, piktor, skulptor, kompozitor, vjershëtor, nuk ka fat të cunguar. Aktori është aty etern me zë figurë role, të shoqëron nga do dhe pas të ndjek, të shfaqet i gjallë me të njëjtin ritëm energjike dhe pas 5, 20 apo 100 viteve në breza e breza pafund. Vdiq Gujlem Radoja, thon gojet e liga, por nuk e kuptojnë dot që aktorët nuk futen dot në dhe. Ti shkon ti vendosësh lule mbi varr, ndërkohë ai shfaqet i gjallë në televizor, kinema, internet. Gujlem Radoja, Shkodër, Dykorrik 1945, Tiranë, 5 maj 2021. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.